Aspekte të përditshme politike mund të më kuptosh shumë lehtë se çka është ndodh edhe me rastin e Abazit që ka dalë me fol. Se atë çadrën se përmendëm shumë, nuk e di nëse Shala kërkoi fjalën e ke për këtë për plasjen brenda apo? Desha ta ndroj temën se është nuk okay. Interesant. Faleminderit shumë që deshte ta ndrosh temën. Ndrojom temën. Po duhet, po. Gashi. Gjose ka ashtu. Çadra edhe po shko gjot ke çadrë. Ishte pak e rënd kështu, tentoi pak në pa sa zoti Abazi sukon te çadra e Gaddafi të konzojnë akusari. Edhe ku gjose ka ashtu aty asja ka e ka so. Asu se ka e ka ka e ku gjose te Abazi vetë diktator ka përdor e ka përdor e ka përdor si me thotë haj se sko gojle se sko gojle kjo e sko kjo haj që vote haj sko gojle haj që ka kthyta Gaddafi sko gojle haj kjo do mund çtu ju po doni me çdo kurt me nxjerr një figurë po pëtim vetë ka vdu te as po mbot mjo mitologjike, një kult personalitetit, po të një mjake ju që ti populli i cili është, që dhe në zatet për mungë, është i izolum dhe është pa buk. Se se adho fjallën bërë, zotin Matoshi më në të... Ndërka që, tash po del zotin Sadiku. Matoshi, gashin kështë e fjallën, për ndryshe. Ja more ta një fjallën, ha? Ko drejt me debatë. E relativizojmë, më dha s'ka gojle. Nuk ta s'ka gojle kujtë. Jo, pa, tha nuk ka thënë asë gjithë pa vërtet, do të që e ka thënë diska vërtet. Pas që ka kështu i tha s'ka gojle, hajtë. Qështu e tha. Jo, më pa përshë. Që për të kujtë nuk më ka lonë. Jo, ty veshtë kanë lonë. Edhe durimi me ngu. Blerim të kumë 50 herë, mos si personale se di shumë mazi se ti. Sko gojle që ka mu. Që di për ty shumë mazi se ti për mu. Sko gojle... Mos jemi tani për personale, gash, lejti tani se si doktor otoringol, laringolog. Po spongon, jo që o shumë, po spongon. Se unë nuk fa sko gojle që ka kësy. Fa sko gojle që i ka thonë, ke kësy në qadrë të Gaddafit, se ka kësy, zoja, kusoria ka nejta, nuk di gjo. Po ata që janë kënë aty, thojnë, tash, t'inzojnë besën se në rënë ata që janë kënë me zonin Kuzari. Për ato e thash une, për që ato thash ky, zoti Matoshi se në diqë, nuk thash s'ko gojni që ka kësyt e Gaddafi. Thash s'ko gojni që i ka po, se s'ka shtu. Andaj, andaj, zoti Matoshi, kjo deklarata, kjo pjesa deklarata se zoti Matoshi lidhur me zonin Kuzari. Qo a sho këtë pjesë? Pa milion! Shef, mosta kishte... Mosta kishte... Mosta kishte... Një probleme kemë që të këthemi prapë në... Vete dojë se a ka një dëshmi që e qalkullojnë pe dhe ju nga mjallit e të poshtë e ata aktivistat e humbun atë jenë mallit e Kosovës. Pa, e këmë i përshtipje të shëkontin të në Gaddafit ma mizë mi muza kështë. Pse unë e duna me kontin në Gaddafit, në falë, pse? Po, për që ata për thëmë, po pëse duna me konë unë? Për kërës që i këtë ditë që mu është me kësysë që i konë hisë? Shqip, mos fol pa lidhje. Qere, këto interpretimet në stilin e burdushe du të me e krenare, se këtën tash, kjo është si burdushe mua. Qikon, apo mundohemi me bo analizë, këta bojnë cëtë kështë. Dujnë të atim për opinion publik, sepse dhe Shala ka mundur tjetë atje në Tripoli. Ka përshypje se ke qenë atje në, jo, në antis që s'ke qenë atje, di, po se di nëse ke qenë në univerzit.